Në Kosovë ka shumë personat e cilet kanë kryer master e që nuk gjejnë vend dhe pune. Një magjistre e ingjineris ka rëfyer për të kënë se ka kohë që pret në listën e punë kërkuesve në Ferizaj me shpresën se do të gjejnë një vend pune, mirë po ajo ende nuk ka marrë ndonjë ofertë. Selveti Veseli, edhe pse e diplomuar në master të ingjineris, tash e sa kohë figuron në listën e të papunëve. Për të gjetur një vend të pune, ajo i është drejtuar zyrës së punësimit në Ferizaj. Kam përfunduar fakultetin teknik, jam inxhiniere e diplomuar në studimet master dhe tash jam duke kërkuar përsëri punë, sepse kam qenë më herët si praktikante në Agjencinë e Statistikave të Kosovës përmes zyrave këto në Agjencionin e Punësimit. Sikur se Selvetja, janë edhe mbi 300 qytetarë të kësaj komune të regjistruar në zyrën për punësim në Ferizaj, të cilët mbesin me shpresë se do të gjejnë një vend pune. Megjithatë, nga zyra e punësimit në Ferizaj, thonë se këtë vit ka më shumë vende të lira të punës. Komuna Ferizajt ka një numër të madh bizneseve dhe kompanive që operojnë në komunën e Ferizajt. Këtë vit është dukshme që numri i vendeve të lira të punës dhe kërkesës për punëtorë është më e madhe në komunën e Ferizajt, ndoshta edhe për shkak të punëtorëve sezonal, ndoshta edhe për shkak se punëtorët disa polshojnë Kosovën, disa nuk janë të aftë për tregun e punës. Në kuadër të skemave të ndryshme, është mundësuar që shumë të rinë edhe të gjejnë angazhim në punë. Me praktikën në punë, për shembull, kemi angazhuar javën e kaluar ndikon 40 punë kërkus, kjo është si mas nëzitëse për punësim, që bëhet praktikë punë në vendin e punës me pagis nga zyra e punësimit, nga Agjencioni i Punësimit Republikës Kosovës. Gjithashtu kemi edhe subvencionim pagës dhe trajnime në punë me pagis. Zyra e punësimit në Ferizaj, përveç ndërmjetësimit në punësim, ajo së bashku me qendrën e aftësimeve profesionale ndihmon punëkërkuesit në trajnime në profile të ndryshme të cilat kërkojnë në tregun e punës.